Përshëndetje nxënës të dashur. Me ju sot Visar Sadriu, mësimdhënës i lëndës së historisë. Bashkarisht me ju sot do të mësojmë për temën Rilindja lëvizja kombëtare shqiptare. Njësia mësimore, zhvillimet kulturore arsimore gjatë rilindjes kombëtare. Klasa e 8. Rezultati i të nxënës të lëndës temës përshkruan karakteristikat kryesore të shoqërisë shqiptare gjatë kësaj periudhe dhe vlerëson zhvillimet kryesore, kulturore, arsimore. Për të arritur këtë rezultat, ju duhet libri historisë, klasa 8, faqe 111-114, fletoria klasës, fletoria detyrë shtëpisë, stilu laps, vullnet dhe durim për të kryer detyrat dhe për të mësuar. Pyetja kyçe. Identifikoni karakteristikat kryesore të shoqërisë shqiptare gjatë rilindjes kombëtare në fushën e arsimit. Nxënës të dashur, ju e dini që rilindja kombëtare është një periudhë e gjerë, duke filluar nga vitet e 30-ta të shekullit 19 dhe përfundon në vitin 1912 me shpallën e pavarësisë. Dhe gjatë kësaj periudhe ka ngjarje të shumta. Mundoni të gjeni disa karakteristika të fushës së arsimit. Jo të gjitha, se janë shumë, por vetëm disa prej tyre. Arsimi dhe kultura në kohën e lidhjes së Prizrenit. Siç e shihni në fotografi, është një personalitet i njohur për ju, besoj. Është fjala për Sami Frashën. Gjatë periudhës së lidhjes së Prizrenit, u shtuan përpjekjet për të krijuar një alfabet të përbashkët për gjuhën shqipe. Për të ndihmuar këtë drejtim, u formua një komision në Stamboll, i cili komision krijoi një komision të veçantë i cili merrej vetëm për çështjen e arsimit dhe me theks të veçantë për caktimin një alfabeti, ku atij komisioni do i printe Sami Frashën, siç e shihni edhe në fotografi. Në fillim të viteve 1879, komisioni i krijuar shqyrtoi projekt alfabetet e ndryshme, që u paraqitën nga Pashko Vasa, Hasan Tasini, Sami Frashe dhe Jani Vret. Pra, këto figura historike, para këti komisione, kanë paraqitur projekt alfabete dhe për detyrë, komisione e kishtë të se zgjithë një për këtyre projekt propozimeve për alfabet. Dhe pas shumë diskutimeve në këtë komision, u vendos dhe u miratua që alfabeti i propozuar nga Sami Frashe të jetë alfabeti i gjuhës shqipe. Për pas alfabetit që u vendos në komision, u krijua edhe alfabetarja e gjuhës shqipe. Në këtë alfabetare, kishte shkrime të autorëve të ndryshëm, të Pashko Vasës, Sami Frashë të tjerë. Komiteti i Stambollit vazhdoj se punuari duke formuar me 12 tetor të vitit 1879, shoqëria e të shtypur e shkronja shqip me kryetar Sami Frashë, që kishte për detyrë që të botonte tekste, gazeta, revista, gjërat e ndryshme, për të ndihmuar popullin shqiptar që të arsimohen. Hapja shkollave të para shqipe. Përpjekjet e parreshtra të rilindazve shqiptar dhanë rezultatet e veta dhe me 7 mars të vitit 1887, kur në Korçë u hapë mesëntoria parë kombëtare shqipe, në ndrejtimin e mësuesit patriotit Pandeli Sotiri, në këtë shkollë, të gjitha mësimet mbaheshin në gjuhën shqipe. Tekstet mësimore ishin përgatitur nga Naem dhe Sami Frashe e të tjerë, dhe ishin botuar në Bukuresht. Pra, veç peshin në anën e djathtë, Pandeli Sotiri, që ishte njëkohësisht drejtori i shkollës së parë shqipe dhe mësimdhënës. Po ashtu, e kemi një fotografi ku e paraqet shkollën e parë shqipe me nxënësit e saj. Pas mesëntorjes së Korçës, u hapën shkolla shqipe edhe në vendet e tjera, në Pogradec, në Ersek, në Rek, e të tjerë. Në Korçë, u formua dhe shoqëria e mësimit shqip për të ndihmuar për hapjen e shkolla shqipe. Në vitin 1891, u hapë po në Korçë një shkollë shqipe për vajza, në kujdesin e Gjerasim Qirjazit dhe motrës së ti,
pra se vasti që rjasët. Pra veç pishini dy figura, pra ajo si për është se vasti që rjasën, përsa poshtë e kemi gjerasim që rjasën. Dy figurat njora që kanë dhënë një kontribut shumë të madhë në fushën e arsimit. Kongresi manastirit. Peshini fotografin ku është paraqitur objekti ku është mbajtur ky kongres i njohur në histori si Kongresi Manastirit. Në këtë periudhë kohore, kur po flasim neve, që kemi të bëjmë me vitin 1908, kërkesat e mëdha për botimin e tekstëve shkollore, të veprave letërare, e shkencore, të gazetave në gjuhën shqipe, ishte shumë e madhe. Dhe u shtu nevoja për këto tekste. Për të zgjidhur këtë problem, patriotët organizuan një kongres kombëtar, i cili filloi punimet në qytetin e manastirit me 14 nëntor të vitit 1908. Në të marrën pjesë rreth 50 delegat, emra të shquar televizis kombëtare, si Luigi Gurakuqi, Mithat Frashri, Gjergj Fishta, Fehmi Zavalani, Gjergj Qiriazi, Bajram Topulli, e të tjerë. Në pjesën e djathtë të fotografisë, të ekranet e juaj, përshini fotografin, ku kemi të bëjmë me vendimin e kongresit të manastirit për alfabetin e gjuhës shqipe. Si që dini ju në zonës të dashur, pra në këtë kongres, theksi kryesor ka qenë që diskutohet vetëm për gjuhën shqipe. Pra, në pjesën e majtë të ekranet e kini tekstin. Kryetar i këti kongresi u zgjodhë Mithat Frashri, në punimet e kongresit u bën shumë diskutime për çështjen e alfabetit, u zgjodh edhe një komision i veçantë për alfabetin me kryetar Gjergj Fishtën, meqense në këtë kongres nuk u arrit të vendoset për një alfabet, u vendosën për dy alfabete. Alfabeti i Istanbulit me disa ndryshime dhe alfabeti me shkronjë latine shumë i afërt me atë të shoqërisë bashkimi në Shkodër. Pa, në pamundësi për të vendosur për një alfabet, atëherë koha e vendosi se cili alfabet duhet të përdorë. Pra, dhe koha mendoj që alfabeti i dytë është më i përshtatshëm, pra alfabeti me shkronja latine. Kongresi i Elbasanit. Përhapja e shkollave, nevoja për mësues të shqipes dhe tekste mësimore, shtoi kërkesën e rilindësve për të organizuar një kongres të ri kombëtar. Ai u mbajt në Elbasan nga data 2 deri me datën 8 shtator të vitit 1909. Në të marrën pjesë rreth 35 delegat, si Mithat Frashri, Orhan Pojani, Gjergj e Sevasti Qiriazi e të tjerë. Kongresi i Elbasanit shqyrtoi kryesisht problemet arsimore. Ato u vendos të hapej një shkollë e mesme pedagogjike në Elbasan, ku do të përgatiteshin mësues për shkolla fillore. Veç peshini edhe fotografin ku e kemi kongresin e Elbasanit, apo objektin ku është mbajtë kongresi i Elbasanit. Po ashtu në shtator të vitit 1909, u formua në Korçë shoqëria shkollore me emrin Përparimi. Në 10 orë të vitit 1909, u hapë në Elbasan shkolla normale Shqipe, me drejtër Luigi Gurakuqin. Në vitin e parë shkollën normale, kishte rrëth 150 nëzënës, të ardhën nga viset e ndryshme shqiptare. Një piesë madhe tyre, rrëth 50, me angazhimin e Hasan Prishtines, Bajran Curit e Idris Seferit. Pra një prej kontribuzve të mdhej në shkollën normale të Elbasanit dhe në grumbullimin e nëzënësve, ishte pa dyshim edhe Hasan Prishtina, i cili kishte dhënë një kontribut shumë të madhë në këtë qështje. Detyrë shtëpije. Detyra thotë kështu. Lidh me shigjet, vepër e kujt ishte alfabeti i gjuhës Shqipe, pra. Në rrethën në mes e keni alfabeti i gjuhës Shqipe ishte vepër, ndërsa në katë rreth të anash e keni emrat e rilindazve. Ju duhet të bëni lidhjen e alfabetit me njërin prej autorve apo rilindazve shqiptar. Detyrë të tjera për shtëpi janë këto. Kush nga rilindësit shqiptar propozoi para komisionit të komitetit të Stambollit projekt alfabetet për gjuhën shqipe? Në 2. Ju tashmë e dini se shkolla e parë shqipe ishte hapur me 7 mars të vitit 1887.
ju formulojnë një mendim tuajnë pse ishte nevojshme hapja shkollës Shqipe. Nën 3, për çfarë ishte thirrur kongresi manastirit dhe çka u vendos në atë kongres. Dhe detyra e 4, do të numëroni disa nga vendimet e kongresit të Elbasanit. Mundoni bashkarisht, duke shfletuar materialin, bashkarisht me familjarët e juaj, të përgjigjni këtyre detyrave. Dhe në fund, falenderit për vëmendje.